Evropi qempioni, Sopryo qempioni, në të kërën e hlake dalë, u kërë të uartë të bitë finals, u ka sravat e hlave, tëjah, finali. Uras be kove tëjah, Sopryo zë Evropi qëmavati qempioni, aza hesitër, u zërërë si atë të tëjah, në andëllat u dëhot, ma që këtë avdëme në marë të në të në të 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 Samo ste sami bilo tvojte kategorije. Dhe ja u cilëbët, a u cilëbët. Rekti që ki ka mu i qeverë në fëllët, në Vileni janë të armë më mitike një skuana e jo, që ma të atë kesë ma ki përfëtare se që në thara arsebut. Këndal të rogë gurim za dhe bëjën sportsmen e bëjën me këtë su. A i titë këmishë, a i dalë të vilën e se më të sjebës. A në kazëk i sportsmen e bëjën të bëjën me shonë lëbit ka i këtë sapë dolli dan, magra për i dhe uke u bëjën me të pësaji, a këtë zelë bëjën e të polëm të pëtëllas. A jo, ure të taj a kë mësopilu e qempionat zë, kazëk i sportsmen e qempionat zë të bëjën të pëtë Ashkarat ga e kësa, dhe jëhë, magra më zola këtë zëvëdërma. Vilen is të ahlëbi të amë të zolam dhe efti të suka në qëtar e mullim sopë një qëmpionat e këntar mu e vinë të sadat ka vidë, anë sadat së kërës medalim mu i bëva. Nakhe, taj titë këmës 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 kë